Për një afat të shkurt, mund të ketë rritje të borxhit publik. Kjo del nga deklarata e Ministrit të Financave Fatmir Besimit të dhënë për Radion Evropa e Lirë. Këta i arsyeton me faktin që, siç thot, kanë bërë investime serioze në projekte të cilat do të sjellin rritje dhe zhvillim edhe në aspekt të konkurencës. Ndërka që shtoi se edhe duhet pasur parasysh se nuk ka rritje ekonomike, ndërsa ka nevoj për shpenzime që të mbështeten qytetarët dhe ekonomia. Po ashtu thot se edhe vendit e rajonit janë diku afër me pozicion të buxhetit publik, duke marrë si shembull Kroacinë dhe Slovenin, të cilat siç tha kanë parafërsisht 67 dhe 71% borx nga BBV, ndërsa vendi ynë ka 6.5 miliard euro ose 60% të brutoprodhimit vendor. Në periudhën e krizës, në periudhën kur nuk ishte rritje të brutoprodhimit vendor, nuk e inkome, nuk e të ardhura, ke projekte serioze të nevojshme për shpenzime, mes të cilave dhe shpenzime në buxhet, për të mbulura ajo që edhe tek sektori privat, edhe tek qytetarët mungon. Atëherë, zgjidhja me thjesht është që për një periudhë të shkurt të ketë kuazim dhe ristrukturim të borxhit, me qëllim që në afat të mesëm dhe të gjatë të mos keni mbikargesa. I pyetur se sa para i ka marrë shtetit kriza e shkaktuar nga koronavirusi, ministri u përgjigj se kjo do të bëhet e qartë pas pak ose 4 të masave ekonomike. Kjo situatë imponoi një ribalans të buxhetit, ndërsa numri konkret që do dal nga pakot e masave, pavarësisht asaj diçka tashmë kemi bërë, erdhëm deri në përqindje të caktuar për shkurtim, gjithsesi realokim të mjeteve nga buxheti ekzistues, dhe pjesa e dytë, pavarësisht se sa do të jetë i gjithë paketi, me të cilën tashmë jemi nga fundi, do të shkohet në rritje eventuale të deficitit ose huamarjes, me qëllim që të mbulohet paketi i ri i masave. Sa i përket pritjeve për rritje, këtë vit Besimi tha se projektimi deri më tani mbetet në 3.4% sipas realizimit të deritanishëm të buxhetit. Megjithatë, thekson se ka edhe variacione të skenarëve deri në fund të vitit, sipas asaj se a do të ketë val të re të krizës Covid.